U kthyem në studio tash më jemi në pjesën e tretë të emisionit. Pjesa e tretë zakonisht fillon me intervistën. Siç e kemi parë lajmëruar fare në fillim të emisionit, sot do ta kemi një këngëtar shumë të talentuar i cili sot na vjen nga Tetova, bëhet fjalë për Rilinda Limanin, i cili ka sill 10 projekte të reja. Për gjitha këto, ka me na folë për vetë Rilinde. Mirë më gjesi, Rilind. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi, Mirë se da i rëdhe. Mirë se ju gjitha. Shkallove rrugës. Shumë mirë. Patë kolon komunikacion. Jo, une kur vinë Kosovë, visin shpinë time. Ashtu du të me qenë, faktë. Në shumë qef e kam. Rrugtimin prej Tetove dhe rikdo. Në që shke qenë këto dhe të rilem? I lodhet. Si gjikisht, fizikisht jo, po si gjikisht po. Arsye albumit, a shtipja, deri sa e kena kry. Ama mirë. Gjithashtu ke diplomu, në fakt e ke kry. Jo, për diplomi. Po, afër diplomive, fakultetit të muzikës në Tetovë. Urime që ke përfundu, që ta është kamit vesh tema e diplomës, pa? Vesh tema, kismet mrenda një muj gati e krye datë. Oke, minë që e pas ke kapështë se pak tema e diplomës zinë, që shtoj në angusu me gjagit, e manjë pak ma me stres, se dhe është një punë në manjë ma e mundem shme se kërkani edhe punë edhe angazhime edhe hullëm tem, po përshpesojmë që kimi a dojnë banë, kimi e basë mas banë një shëndatë edhe pse jo me përfundu me shumë sukses edhe atë pjesë. Qysh vendosemi s'jelë dhe të projekte të reja, dhe të kangë, disa me tekstit shurume nga të, disa kështu bashkëpunime, se ishte puna? Unë e gati shumicën e kohës jam studio, edhe krijoj shumë demo të ndryshme, edhe kam punu gati shumë vite, po në fillim 2024, thash, okej, do mundohem të krijoj një album timi. Edhe pse jam artist i ri, nuk jam, nuk kam diçka që një bagazh të madh, por sa do pak mundohem që të sjell diçka të bukur, edhe diçka muzikal tjetë si album. Edhe vendosa, kam punu me bashkëpunëtorët e mi, edhe kërë e kryta në fund, thash, a e kombo unë a jo. Kështu që ka patë punë e loshme shumë ka qenë, po me ndimën e bashkëpunëtorëve që i kom patë edhe duete që i kom me Fjollën, Elitën, Indritin, Dalen. Gjithashtu e kom edhe me një frances që gjetëm do lidhje. Që shizatë të këto lidhje? Në përmjet mikut. Aha, okej. Ato ishin studime këtu, i takum, kaloj një dy muj, edhe e kuptum se është që meret me muzikë, rap, kënon, edhe thash, okej, nëse e bëj albumin, du t'a kemë si misafir. Ka dalë diçka e bukur. Për ndryshe, ke bo me videoklipe, apo vetëm disa videoklipe? Tash për tash, s'ka videoklipe, po me kalimin e kohës besoj dhe shpresoj se se cilën muj do të nxjerr videoklipe, se cilës ka. Po, po. Për ndryshe, një lend me muzikë e fillu të mirë që nga mosha 5 vjeçane, më ndej vazhdove edhe shkollën e muzikës, edhe nga i moment është ta ki vendut që mos me pas vetëm si hobi, po faktikish me pas edhe si profesion, është ta një të arme, që shkanë qenë këto vite, me u marë një moshës 5 vjeçane, me një drejtem është gëgja sfiduse. Shive, muzika është diçka që me të vërtet gjdo njeri, sa do qoftë edhe mirë, kur është edhe keq, e gjenë një loj qetsie. Unë për vete e kom gjithë shumë qetsi. Edhe sej prej moshës 5 vjeçare, deri tani, gjere kom thonë, unë e kom patë për krasë të matë gjishë. Edhe... është marrë me muzikë gjyshe? Jo, gjyshe së është marrë me muzikë. Oke. Edhe... Personalisht, kom fillu prej 2020, ku kam marrë pjesë në këngën Magjike. Edhe prej atëherë thash, oke, do vazhdoj të punoj, nxjerë diçka të bukur. Edhe në fund, kur e nxjerë, thom, oke, zderë ka, e kom një prapavi, së është kjo mirë, nuk është kjo mirë, nuk... Edhe thamë, okej, da nëzirë se me nisë me detaje dvogla, që rral kush i shef, zdoj nëzirë shas njerë albumi, po... Mirë është të shku. I falimdori gjdo shoqni që e kom, gjdo familjar që gjderë për krasi kom. A ti e mduke tjeni shumë, më qenë se...
shqiptarët janë edhe një komunitet aty, janë shumë për gras dhe njëri tjetërit. Pak të në qatë për shtipje, ma japin mu. Tetova zërë është për gras. Zërë e kom patë për krajt madhe, qitetin. Do me thonë, folim për shësni, familje, për njerës që edhe nuk të njohin, po thot, okej, okay, je artist jetë e tovës, okej, okay, ke për krajin. Okej. Okay. Nga artist, shumë e mirë kjo. Edhe nga artist, edhe nga jo që njeri që smeren me muzikë, po do me thonë, në fakt ne si popull jena, komplet, shqiptartë ne jena për krasë shumë. Minë që po edhe këtë një artist, se shpeshen artistat që i kemi në studio, ankuhen, shive ka bëni që s'ka bot luftanake të muzikës. E vërtet është se konkurenca shumë e madhe. Në fakt se në që i vetën konkurenca unë jam i ri shumë. Po. Edhe tek pjesa e përkrajes një shifën shumë mundësit prej kujt e kërkosh përkrajen. Dikush nuk e ka mundësin edhe nuk mund të amarrësh për të keq. Po unë besoj se zërë ka përkraje. Po nuk mund unë të presë përkrajet madhe prej dikujt që është shumë i madh edhe ka një edhe bagash, një bagash ka edhe është në kontrol që e mu është i caktuar se çfarë duhet bëj. Nga menaxhmenti, nga situata ndryshme. Edhe besoj me kalimin e kohës ato vinë si të punosh nuk ka shans mos kesh përkraje. Unë mendimi im është tash besoj që çdo artist që e kom pa, qofti i Kosovës, qofti i Tetovës, i Macedonisë Veriut, qofti i Shqipërisë, thjesht duhet punojnë. Rilende, e këtë rashëgu talentin prej nëj familjare, u marrë dikush në muzika, apo ti e i pare? Familje Stafford, jo, po pak më gjërë po. Aha. Breza pak më të largët. Oke, okay. Pas këtë rashëgu talentin. Me si në këtë në 10 kongëve, po besoj që e kima një është të flanë zavënë, pak më shumë ku në e interpretojnë. Tek gjithë njërë, besoj se ka diçka. Tek njërë në pak më shumë? Tek njërë, tek e para, kënga e parë. Me? Titullin? Më ke bo me vujtë. Më ke bo me vujtë, okej. Tekstin e kështë vetë? Se vujsh i ri. Tekstin e kam shkrujt vetë. Atë kënge kam, se di, mund mos rej, dikute 3 vite që se kam prek dhe që kam rujtë. Okej, nuk ke ndëry, nuk ke ndryshu kështë gjohë? Kom ndryshu, po... E ke për infekcionu në bazë formës të ndë? Me ndë gju demon e parë, me demo tjera, as njëra s'përputhet me tjetën. Më njëre, komendu të asjeli pak më regaton. Jo, pak më pop, pak më R&B. Edhe në fund të zgjodha, një shka të vije, ma shumë e qetë. Muskete rritëm, veç dë gjohë si kong, e bu tjetë, thjeshtë. A ka një shka personale këtë kong? Qive? Qive Lina, gjithë kong, qa pak. Pse? Po një e rinë mosh, natënjësht edhe të pëlqan dikush, edhe i pëlqan dikuj. Ndjenja ma e bukur në botë është dashuria. Edhe zbesoj se nuk është pra me mu për këtë fjallë. Edhe qoftë një moment që ndjesh keqë, qoftë një moment që ndjesh mirë, është pjesë e jetës. Edhe duhet të vlerësojmë. Edhe unë për vete, gjdo, qofte e mirë, qofte e keqë, unë një këngë që da bëj, nëse është për temë të mirë, dhe shkruj gjdo sent më të mirë në timin. Nëse është për një moment keqë, shumë keqë s'kam patë, po e shkruj t'i apë i shpirt këngës. Edhe normal, ajo pjesa unë vrapa, ndjenja e këndimit si është. A kështë mujtë me t'lutë me na këndu pak që t'kongë, live të sa jemi? Nke bo me vujt, zëmër shumë, t'lutem o zot këtheje të kum. Nke bo me vujt, zëmër shumë, t'lutem o zot këtheje të kum. Vetëm, dëhem shprehem letër, për dashurin e vjetër, sa jemi dasht. Vetëm, pa njëri tjetrin betëm, ne dy sa u deshtëm. A sa i thash, nuk du tjetër,
Nuk du tjetër asaj i thash. Nuk du tjetër veç ti don kjo zemër. S'po di me ta vu në instrument. Po gjithës si një kong pak emocionuse. Tekstin e kom shkrujt të kong pëse du më shumë. Normal, teksti është i për jetën ti me flite. Edhe e kom shkrujt shumë shpet. Nuk ju mendu fshije. E kom shkrujt kongën edhe veç shkruj edhe në fund ka dalë komplet teksti. Po, është një pikë shumë e furt e gjithë artistëve cilët i bojnë tekstet shumë të në nosëve që shkrujnë për në vetën, për në nosë nërshme dhe për në artist tjenë edhe për gollik. Janë kongë që ndijen më ndrësh në shta, ku në shkrujnë vetë edhe interpreta vetë. Edhe më mirë e shpresh, me të ndim, emocione shumë më mirë e shpresh. Je e më jo për të me projekte. Ama sa interesant është që edhe njerës kërë i dëgjojnë këto kongë e gjejnë vetën në kongë. Se të mazika e është njësë. Ose edhe dikush që ndoshta nuk e ka përjetu kur vujtje nëse ndorjen prej dikujt prapë se prapë mundet. Na fleni, i pëlqen kongë. Po, shife, unë e gjder, kretë kongët që i kom për dashni. Jo se, unë i kom që i baladat shumë. Unë flenë më shumë ti. Po dhe kur i shof artistet që jënë shqiptarë, që jënë me emër, edhe me qenë ritmike kënga flitet pra për dashni. Tash edhe vujtja është bu pak si ritmike, edhe që bu dhe gelina, edhe musë me u konë heç të vujtë, që të kongë të shtinë që asit ripa. Te i ndry mirë me doshënë, doshënë në këni për me të kongës po vujtë. Veç ku në zhavitën të vujtë. Êshtë e pështinë me gjithatë momentin me u motivu me shkryu edhe mu inspinu për një të shka. Êshtë që është tje sekunde, veç të vjenë edhe minuta është po... Shife... Ka në ose kër një ujtë, nështë ta bashkë me mendimin në me shkryu t'i shka, po t'jeshtë nuk ka arda si ide. Unë e kam një princip në studio, kur po në veçenisht, nuk e pres motiv t'kenë, se motivi mund të t'vje njerë në mujtë, edhe duhet përnesh njerë në mujtë. Unë në gjdo ditë, shkryu. Por aj momenti kër në qoftë edhe rrugës duke hecër, t'vin një moment, unë edhe në telefonin që zë shumë. Telefonin e kam musht me vojsa, me tekstit që kom shkrujt. Nuk pritet, une për veti se pres motivin sa duhet veç t'ullem dhe t'punoj. Ajo është, unë besoj dhe të artistet e më dhe i njejta është. Edhe kur s'ka motiv, duhet t'punoje. Êshtë një industri që është zhvillim gjatë gjithë kose dhe është shumë dinamike dhe dush me qenë edhe të jatil që me nëzlon edhe hapin. Edhe në trend, për besoj, në trend me koha, në trend me muzike. Zdëherë. Zdëherë kur punoj këngë, zërë shof, qëfar loj këngë tash është, qëfar loj këngë dunë publiku të japë. Normal, doja apat që e kërkojnë, po më se të regu dhe vetën pak që a du, zdu të dalë fake, diçka që unë e se du dhe ta bëjnë. Po... Po duke që mjë është deri tash. Ajo, aj motivi kur është, edhe jenë studio, s'ka të paguar ma zgjë. Rilin për nga mungojnë tekste, tekstet e bukra, të shkruara mirë, tekstet me domethënje. Shumë artes ndoshta e kam bu pak muzikën komerciale dhe tekstet vësh hajtë për i bujnë. Muzika komerciale është... Lejtë e identifikush. Po, dhe me thonë t'kjetë e sa më pak fjallë, t'jetë e me kapshme. Më përstërit një dy fjallë njëjta. Une për vete si artiste kam shumë kam që i ndjeki për tekste, për një ndër ato, unë da thëjshë a Flori Më Majesi. Flori Më Majesi gjderi ka pa tekstet e mirë. Pa i mungon skenës, faktikisht. Producent, tekst shkrues, muzikant i mirë. Shpresoj që nuk në le. Se, shivem, në artistit e ri që jena, marri motiv prej artistëve në dhej. Në në të tofë, unë për vetin të tofë, ne e kena elitën 5. Elita 5, foli për qytetarët e të tovës, për artistat, është një motiv të i masë e madhë. Pa, dyshe. Edhe kur artistim, si puna e Florit, e ndalon atë pjesën e muzikës, thush, okej, tash prej kujtë marë, prej kujtë shofë. Po, veçan që bëjtë gjekëtë nga një artist, feminin, këtë rrugëtë me qenë se u pak bu shumë
e shprehna që artistat me thonë jo nuk dëgjoj muzikë shqip, jo nuk kam ndaj artist, faktikisht pa qenë vendin tonë edhe pa u njoft me situatën e çdo profesioni vendin tonë, s'po besoj që mundesh me bu skip këtë pjesë dhe me kalu në trendet botnone dhe vendeve të huja. Ajo normal është, unë për veti muzikë shqip bëj vetë. Mm-hmm. Edhe pa tjetër që edhe mes desht, edhe mm-hmm. pa tjetër e kjeta dhe gjesh. Po normal, nëse duhesh pak ti përzish dy popujt zhanre për muzikë, dy popujt, të marrish shembull prej francezit teknikën, ta marrish mm-hmm. prej shqiptarve, e ta bësh tëndën, ta kryesh cirilin tënde. Mm-hmm. Okej, okay, është, ama po mos e ndëgjoj muzikën shqip, zvesë që ka. Po, më dalim e tek albumit, tek emri albumit, United. Apo? Unity, po. Unity, se që është kam përzije. Unity. Unity. Pse vendosa këtë emër me sjell në album? Unity e kam vendos arsyeja se e kam me dy volume, volumin e parë, ku dhe, mm-hmm. do me thonë, volumi i parë ka 10 këngë, volumi i dytë 10 deri në 12, ku çdo mm-hmm. këngë do jetë në zhanër ndryshëm. Mm-hmm. Edhe i kom bashkë, një ndër arsyet është që i kom bashku 20 zhanre ndryshme. Mm-hmm. Edhe arsyeja tjetër është që i kom bashku shoqënin time tek albumi. Mm-hmm. Edhe mm-hmm. vendosa t'ja lojë emrin Unity. Okej, okay. Pas ka dhe me thënë jem. Po, ka diçka që gjatë rrugëtimit në studime, sa i përket fushës muzikës, edhe në pjesën ku vetë se ke fillu me praktiku këtë profesion dhe ke nisë me punu këtë fushë, ka qenë knejtësish ndryshën nga realiteti që ka ke studiu, të kam su diçka shumë a shumë. Edhe ta ka jep komplet një përshtypje tjetër, sa i përket asoj se qëpar të prejtë edhe qëka është kjo rrugëtim. Unë kam qenë në fakultetin e muzikës, në Vetov, për muzikë klasike. Mm-hmm. Teori, në degën e teorisë, edhe tek pjesa tani unë që e bëjmë muzikë dhe punoj në studio, nuk janë ngjashme, por është diçka e mirë se muzika klasike për çdo muzikant është një lloj dere që mund gjesh ideja shumë. Po, duhet jetë dena e pon me çdo artisti fillimisht? Shive, ka artist që nuk merren me muzikë, po thjesht e ka të falur prej mm-hmm. Zotit, edhe punon në mm-hmm. studio, ka plot prej atyne, që punon shumë mirë. Unë për vete jo marrë me këtë pjesë, e kom vazhdu fakultetin, mm-hmm. edhe e kom gjetë cirilin të ratin tek studio dhe të këndoj. Mm-hmm. Edhe pse unë e kom vazhdu për muzikë klasike të studioj. Mm-hmm. Në fakt, unë kom kërku të studje për studje, për këtu të ne nuk ka, mm-hmm. ka veç private. Nuk ka drejtime të tjera. Mm-hmm. Kështu që e vazhdova këtë dhe normal që më ka ndihmu shumë për pjesën tani që e bëj, mm-hmm. se kur e krijoj një demo e di që a kërkoj. Mm-hmm. E di që a kërkoj, jam jap zgjidhjen me një herë të këngës. Mm-hmm. Kështu që ja ka vlejt edhe ka shumë lehtësim ka pjesa e fakultetit me pjesën që e boju, edhe se nuk janë njëjtë. Mm-hmm. Rilinda, përmende që ke qenë pjesë në këngën magjike, se artist i ri, që ka qenë eksperienca për ty në këngën magjike? Vetë që i thesha vetës, që jem të bo unë e këtu? Mm-hmm. Se hera e parë që kom bunu këngën time, ka qenë me tekstin kur ma ka shkruj dhe melodinë Vullnet në Ziri, mm-hmm. edhe këngën e kom bunu vetë. Hera e parë që bëj këngë, mm-hmm. a dëmë pranojnë, a jo. Mm-hmm. Jo, se di, po kur ishin audicionet atere majmet, i asaj më që rinte pra paskenës, i thosha, më falja, ka mundësi të mësillisht diçka se ujo. Ah, ok, nga stresi. Po, edhe kur dola, e pëlqejte në këngën, edhe kaloha fazën e parë, mm-hmm. edhe unë djeva shumë mirë, se normal. Jo, edhe prej, edhe të më këshin thonë, kera, sështë, diçka. Unë mm-hmm. për vete e marë shumë normale se thjesht puno. Mm-hmm. Dhe shkojsh herën tjetër, shkojsh më i fort. Mm-hmm. Është një eksperiencë e minë për çdo artist të ri me marrë pjesë në festivale të tilla, në hëngana të tilla, me qenë se... Është shumë serioze dhe mm-hmm. bëhet fjalë për një muzikë që edhe për një emision si Kënga Magjike që ndjeket shumë. Mm-hmm. Edhe shumë artist ndaj ka. Edhe unë këtu e kisha atë frigën time që thosha, kjo muzika është rangu që unë të jem këngën magjike, ajo. Edhe si doli tjetë?
Ishte. Ishte. Edhe pse mos andaj vite tjera i kam punuar këngë tjetër kujt për këngën magjike. Artist vet tjerë. Po, e kam kolegun tim dhe gjithashtu mikun tim ngusht Leotrim Zeynolau. I Tetovës. Edhe e kemi Klea... pas në studio edhe Leotrimin. Edhe Klea Qutra e Dibrës. Okej. Okay. Dy vokale që m'pëlqejnë shumë. Po, gjithsesi edhe kjo është shumë e rëndësishme me arritje të tekstet tua në një formë tjetër dhe të më marr pjesë në këngë magjike edhe nëse si e vetë prezant. Merr pjesë në për klubet natës, këndon në Tetovë. Në përmbrëmje po, ama tani kam pauzuar si se jam tu marr pak me pjesën e jo marrë me pjesën e fakultetit edhe studjes, kom pauzu. Ta shtë premte në kom të një mbromje fakt e bëj si promovimin albumit me Band okay. Life. Edhe shpresoj, me shpirit e presë. Këtë të premt? Këtë të premt, oh, okay. Jeni ftuar. Faleminderit, okay, faleminderit. Ishëm dalë pak edhe tek ti maj diplomës, na interesuar me ditë si realizohen pushën edhe në botën e muzikës, ose ti qka keme ndu me marë si tem diplome? Si tem diplome, unë e kam për pjesën e koreve të qitetit e Tetovës. Kush i ka fillu koret në Tetovë, cilët kanë qenë profesorët e parë, si ka qenë metodologjia ndaj korit, koncertet që kanë marrë pjesë. E ke gjithë metodologjinë që kime shfrizu në punem? Apo mbetit me u pa rrugës? Shofim se jo, e ala jënë të punu se kom prije konstes. Po, besoj sa ma shpejt, sa ma shpejt besoj. Ok, ka shumë shqiptohen cilët menojnë me u fut fushës muzikës atje, ka të rinë që janë të interesu me bu muzikë shqip? Po, ka shumë artistë mirë. Sintetov, Ngostivar, Struk, ka shumë vokalet mira. Kanë hapsinat? Unë e thash dhe parës, nëse punohet, të gjithë ku shife, unë edhe unë bëhëm dhe njerë keqë kur thëmë e kom bëhë kongën albumin tashë. Ska dhejës, nuk shkonë, dalo muzikën, jo, për kundra zi unë i thëmë vetës, vazhdo. Se studion vetë e kom, tekstet i bëj, melodin, mix master, orkestrime, bite, shoshni, kom që mdimojnë, gjithë kundë, pse duhet talo. Qëfar, ku duhet gjej arsye, pse nuk dhezi, për ndashtë. Vazhdojnë. E kom qejf, stresin e punës e dushu. Po, është të fushë që kushtan, edhe nëse s'ke për një vitime... është që kushtan shumë. Është. Nështë, kjo është edhe një për një arsye, se shumë artista demotivohen momentin që nuk ju shpaguhet gjitha investimin që bëjnë, është një industri që kap gëgja shpenzime edhe shifnat në doa investimesh. Është një loj industriet që tani mo ka marrë bujtë ma. Ti shpesh gjepa, da? Po, për gjepat... Ta shtirë edhe energjin nga rrëmë për gjepat. Edhe shko në shpiz dush, dhe gjesh asë gjotë jetër vetë gjumë. Në me haru me të pyta, atë gjumë me herë atë sot se artistat të lani më shumë do këtë më njëzë në qohene. Gjdo kush që po në studio, nata është me mirë edhe shumë me qetë për të punu. Po, në njerë duhet të shovim dhe shëndetin. Po. Se është më kryesor se gjithë shka. Edhe qëto kote fundit e kam regullu, pa problem jam qu sot më njës. E piva kafe, njësa për këtu, me shumë dëshirë të madhe. Edhe falinderit shumë për ftesën. Unë e kam pa tjetër të falinderoj. Edhe jam të ndjej shumë rehat. Ok, na vjen min, është, do me thonë, është pjesë e jona, pa dyshem që e praktikojmë ju apë hapsin talenta më t'il, pa dyshem personat cilët kanë talent, pse ju pëse mësë mjë apë hapsin televizive edhe me i promovu, po për ndryshe, i va të folë për gjitha të projekte që i gësjel 10 edhe 12 ose 10 që thep vitet në pjesën e volumi 2, po na këshim shku me një kongë me më zhu edhe po këthejmë edhe për një pak minuta me vazhdu intervistën, me gjia cilë Enigma, e kanë zgjedhë regjia. Kongën të anë e Enigma. Për zgjedhjen e regjisë, edhe këthejmë pas pak me intervistë. E dëgjum pak edhe në disponej, paka shumë konga e rilindit Enigma. Është një prej kongëve tua më të vjetra. Para albumit. Para një shkurt e kom zjerë, po. Po pësaj që edhe këtu e ke shkrujt teksten po. Te? Në krejt kongë të tua e ke shënu teksten? Në gjdo kongë
Jo të krejt, kam që më kanë ndihmu edhe, kam një mik Tiranë që më kanë ndihmu për pjesën e teksteve. Okej, okej. Që që unë e shku një pjesë, i thomë reguloje, a e shku një pjesë, unë e reguloj, dhe në deri sa të më flenë e mu komplet. Nuk i shku shumicat e këngëve vetë, normal, ajo kur delë më prim renda, s'ka ku shëndronë atë këngë. Teksin, që mu të nke bo me vujt, e kom shkujt, e kom thonë kjo dhe ngele, qoftë mirë, qoftë keqë, këtë e du. Ka shumë këngë që, në fakt, gjdo herë tekstit, kur i shkujmë bashkë, arsia se ndrysh është kur ka dy veta dhe mendojmë. Ndrysh është një. Po, mendime në tryshme, që fonë amin në mëmanë. Si ka me qivir në apërtyrë në lëndë, këngëve se ke lansu, pak jene atu, për në mendës që tash kime qeni angazhun pak edhe tek pjesa e diplomës, po ke mundu pushime, ke mënamje, në cilat kime për të përmu? Verën e kom sezon. A e ki verë dinamike? Verë dinamike e post, unë këndoj dhe, do me thonë, në përmbromje, edhe në për ahenge. Ahenge familjare? Ahenge familjare, këngë moderne dhe populore. Punojnë një, e shemo dhe punojnë një remix në studio, që kënoj live. Edhe gati sezonën e kom veç me muzikë. Do me thonë, krijet sezona, pra vazhdojnë muzika. Krijet muzika, vazhdojnë sezona. Maqedonia njëhet, Shqiptarët Maqedonia njëhet për në ahenge në cilat investojnë shumë, po besoj, a ka bakshish? Une bakshishin se kom pas njëherë, e thjeshtë kom shku të aboj puna. Se bakshishin është bonus. Nëse shkot me matë njëtë bakshish se ka, bashkë atërë zdëke është bakshish. Po, për gjithë se jënë mirë se ardhë, na? Normal, nëse ja apë është haku në punës, ato t'jenë të knasur në maksimum. Bakshishi është thjesht një pjesë që thotë të lumë të be. Êshtë edhe motivuse dhe palishtë. Shive, tek pjesa ime jo. Se normal, a në fillim të vinë të thotë më falë, a vishë kënështë dhe unë, po, se e ki i pagën, ta jepë pagesën. Edhe ti tashe unë e presë bakshisht e mjapë është në e mirë. Shumë artist ka që e bënë këtë. Artist, këngëtarë. Që kënejnë për dasma. Po thënë e presin bakshishin për të kënu me udhëzë. Jo. Për vete e shofë punë kryesore, këshu që shkoj e bëj punën, bakshishin e bonus, qatë del, le del, ajo është pjesë që është ekstra dhe dhuratë. Për dushe nuk pëtëm dhe rilindi që ka banë kohën e lirë, a je vështë studio apo... A ka kohët lirë? Ka janë kohë me shushni me familje. Kohën e lirë, në fakt në studio punoj me orarë, me familje e kam kohën edhe me shoqni. Kështu që në kohën e lirë jam në fitness edhe me shoqni i dalim. Me familje. Me shoqni? Me shoqni. Me shoqni, a? Okej, në lënë po të falendrojnë shumë që ke uarë nga të tuva sët edhe bashkë me mikon tënë që t'ka shoqenu po ashtu. Edhe një gjia e ka një kërkes, po thonë që në fund përshëndetja me bo në formet të të voqë, që? Kush e fa? Kush kemë regjini? Regjini kemi pak. Të të voqë? Kujtime, edhe e dona. Ju dua shumë matë meritimi. Ska dhe shumë e rëndë. Milen, falimderit shumë që gjohat. Falimderit ju për ftesën, falimderit stafit, falimderit televizionit të shtatë. Shpresoj herave tjera pra të shumë. Dushim edhe herave tjera, gjithësëse, me projekte tjera. Falimderit shumë. Falimderit shumë dhe ju.